Mandriciotio Jesus, mir spielt in Tand. Mandriciotio Jesus, mir spielt in Tand. Mandriciotio Jesus, mir spielt in Tand. Mandricio ma scheintrosot. E l'ermua tendiei, Ziarine d'ashuris, che tu ne zemrantime osot, e l'ermua tendiei, Ziarine d'ashuris, che tu ne zemrantime osot. Me pastro tio Jesus me spirt in tand. Me pastro tio Jesus me spirt in tand. Me pastro tio Jesus me spirt in tand. Me pastro me scheintrosot. E l'ermua tendiei, Ziarine d'ashuris, che tu ne zemrantime osot, e l'ermua tendiei, Ziarine d'ashuris, che tu ne zemrantime osot. Ma scerotio Jesus me spirt in tan. Ma scerotio Jesus me spirt in tan. Ma scerotio Jesus me spirt in tan. Ma scerotio me scheintrosot. E l'ermua tendiei, Ziarine d'ashuris, che tu ne zemrantime osot, e l'ermua tendiei, Ziarine d'ashuris, che tu ne zemrantime osot. Ma scenderotio Jesus me spirt in tand. Ma scenderotio Jesus me spirt in tand. Ma scenderotio Jesus me spirt in tand. Ma scendero ma scheintrosot. E l'ermua tendiei, Ziarine d'ashuris, che tu ne zemrantime osot. E l'ermua tendiei, Ziarine d'ashuris, che tu ne zemrantime osot. Shumë të dashur vëllezër e motra, ju uroj paqe dhe gëzim të gjithëve. Uroj të jeni të mbështjellë me hirin e Zotit. Jam shumë i lumtur për pjesëmarrjen e secilit prej jush me të vërtetë në këtë transmetim dhe dëshiroj t'ju njoftoj se jam i lidhur në TikTok, në Instagram, në YouTube edhe në Messenger. Prandaj në të gjitha këto rrjete sociale, aty ku e keni më të lehtë, mund të bashkoheni për të lutur rozarin së bashku me mua. Ndërkaq, më lejoni të përshëndes Kristiani mund të hyjë edhe për me u përgjigj për pak kohë nëse mundet, ose në TikTok edhe në qetësi se kështu nxit me ardhë persona të tjerë, kush don me u lidh në Instagram mund të lidheni në mënyrë që miqtë tuaj që keni në Instagram të përfshihen në këtë rrugëzare. Bravo, Kristian. Dëshirojmë në këtë rrugëzare, vëllezër e motra, me vendos një qëllim për Bjornin, djalin e ri 18 vjeçar që
para disa ditësh ka bërë aksident, por sot pas dite ka kalu në amshim, e tja besoj mëshirë sa ati qilor, shpirtin e Bjornit, dhe të lutemi edhe për familjen e ti që Zotit angushloj, imaginoni një vdekje tragjike, ta vendosim në lutje. E të lutemi edhe për që të mos ketë trazirat forta në Tiranë, sepse është ndeshja, është finalja e Roma-Bulgari, nuk e di se me ka është. Kështu që juftojmë me të vërtet të lutemi që të mos ketë trazira. Që të mos ketë trazira të forta, të lutemi me gjithë zemër. Mirë, edhe vendosim edhe të gjitha njetet tuja, vlezër e motra, çdo njet tuin. Është duke u lidhur Kristiani, mrekulli Kristiano, falenderojmë Zotin që i pranishëm. Përshëndetje Kristo. Përshëndetje e cofë të vdo kërështë. Gjithmonë e jetë së Zot. Po fillojmë në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. O Shpirt Shenjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qieli derdh mbi ne, rreze tua plot me drit, eja o atë për nevojtar, eja ti në vanti bujar, eja ti që mendje të shëndrit, ti në ngushtica në ngushëllim bjen, ti ndër zemra si mik vjen, të lodhurit në jetë rishta sforcon, në munde djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotë ti terë zemrat ngushëllon, dritë hyjnore plot shenjë të ri, në shëndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, kus je ti gjithë shka dështon, në natyrë të njeriu gjithë shëndron, që tjetë shenjët e si ti don, njollat hiq dangat pastro, në shpirt ratan hire të rigo, varët e mëkatit në shëro, qka është e brisht këndë që mlako, qka është e ftoft me flakë rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtat dhanti që aqë dëshirojmë, mundin ton ti na i shpërble, në mëkat të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty në amshim të gëzojmë, amen, aleluja. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin, Zotin ton, i cili u zon për virtyt të shpirtit shenjë, u lind prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në nëponcin Pilat, u vu në kryq, vdiqë u varros, zbriti në ferë, të tretën ditë unë gjallë së vdekuri, unë gjitë në qjellë, rinë të djathë të hyjë, ati të gjithë pushtetëshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët të vdekurit, besoj në shpirtin shenjë, shishë në shenjë katolike, shëqërin e shenjëtërve, falje në mëkateve, në gjallje në korpit, dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që e në qjellë, u shenjë të roftë e mërjët, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qjellë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na e pësot, na e falë fajtë tonë, na si falim ne fajturët tanë, e mos në lërë të bimë në të ndimë, por në lirëm nga i keqi, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës së bekuar të nashtoj fenë, të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezësi. Shenjtja Marina në hyjt, lutu për ne më katarët, tash që në thjot të vdekjes tonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës së bekuar të na forcoj shpresën, të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezësi. Shenjtja Marina në hyjt, lutu për ne më katarët, tashë në thjot të vdekjes son, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësin e Zojës së bekuar të na përsos dashurin,
Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marina në hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja i bekuar, nëna e hyjt. E zonë pa me katë të rilëshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet Falë me tona, katët tona, na na shpëto prej shpëto prej flakës së flakës e ferit, ferit, dhe çoj në qiell dhe të gjithë çoj në cilë të shpirtrat, gjithë shpirtrat, por sidomos por ata që kanë më sidomos shumë ata që nevojë kanë për më shumë mëshirën nevojë për tënde. mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë, prorët tanë hyjnor. Na ndihmoni e na drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemit të ri, Lutë për ne. zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. mbretëresha e paqes, Lutu për ne. shën Jozefi, Lutu për ne. shenjtërit Pietri dhe pali apostoj, Lutuni për ne. shën Mikaeli, shën Gabrieli e shën Rafaeli kryengjëj, Lutuni për ne. dërgo Zot. Apostët e shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, Besoj plotësisht në ty. provoni me u përgjigjë të lësa shumë bukur, sepse kemi edhe në TikTok motë Rozanin, por përgjigjoni të dy, A, shumë mirë. nuk prish punë se ban pak Jo, jehova që shumë ndo mirë. gjë. Ting, ndalë, tingullën më mirë. Në misterin e parë të lumturisë të mendojmë Jezusin që ngjallet prej të vdekurve. Nel primo mistero glorioso si contempla la risurrezione di Gesù dai morti. Ringjallja vlezër e motra, ky mister i mrekullueshëm. Tani jemi në pranverë, është një kohë ringjalljeje dhe mund ta kuptojmë akoma më mirë kur shohim gjitha këto lule, kur shohim jetën që gjallërohet. Kuptoj me të vërtet edhe vlerën e ringjalljes. Jemi duke u afruar festës së rrëshajve, që është zbrazja e shpirtit të shenjtë, plotësia, marrim plotësinë e shpirtit të shenjtë. Atëherë ti hapim zemrat tona e të gëzohemi për këtë jetë hyjnore që kemi marrë. La risurrezione, questo bellissimo mistero, è la natura in questo tempo di primavera che ci fa comprendere meglio il mistero della risurrezione, la natura che risorge, questi fiori, la vita che scoppia, ci ricorda veramente com'è grande il mistero della risurrezione. Ricordiamo anche questo deceduto che c'è stato oggi. Vicino a casa tua, Vittorio, sicuramente. Amen. Atin cene ciel, u shenjtër oft emryt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në ciel ashtu në tokë. Bukën tonë të Bukën përditshme tonë na të jep përditshme, na jetë sot, na i falë sot. fajtë tona, si falim ne fajturët tanë, e mos në Ne lërë të dijem në të ndim, por na falim liru nga i keqi. Amen. Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Shenjtja Marina Mari, në nëna ty, hyjt, lutu lutu për për ne ne mëkatarët, mëkatarët, tashën e sjell të vdekjes son. Amen. Ju mund të ecni rrjedhshëm pa frikë se rrini tundi gjuni ani tjetrin, por kur t'ju vinë zani jem si marrën, ju vazhdoni, mos bani llogari jehonen e një ani tjetrit. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina në Shenjtja hyjt, Marina në lutu për hyjt, ne lutu për ne mëkatarët, mëkatarët, e tashën e fryshtë sjell të shenjtë. vdekjes son. Amen. Amen.
Të falemi Mari, Hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina në hytë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, Hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina në hytë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, Hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina në hytë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, Hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina në hytë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, Hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina në hytë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, Hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina në hytë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, Hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina në hytë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, Hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shëntja Marina në hytë, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar nëna e hytë. E zonë pa me katë të rilshëm. O Jezusim, na i falë më katë të tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qilë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë prore tanë hyjnorë. Në ndihmonje në drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Mbretëresha e paqes, lutu për ne. Shën Jozefi, lutu për ne. Shëntrit Pietri dhe Pali Apostoj, lutuni për ne. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli Kryengjej, lutuni për ne. Dërgo, Zot, apostët e shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Tani vjeqe tjera, vla, ti bojnë motër o zonë, se del ma qartë, zoni. Ti vetëm po, qëndrë, okay. Zotë i krytë, falendrej shumë. Zë tashtë. Në misterin e dytë të lumturisë të mendojmë Jezusin që ngjitet në qiell. Nel secondo mistero della gloria si contempla l'ascensione di Gesù al cielo. E ky është mister, jemi në vigjilje të këtij misteri. Nesër është ngjitja e Jezusit në qiell. Edhe të dielën që vjen festojmë, domethënë kisha për ata që kanë zyra, kanë punë, s'poston për të dielën që vjen. Prandaj është misteri që po festojmë, jemi në vigjilje të këtij misteri të ngjitjes së Jezusit në qiell.
Jezu Krishti ngjitet në qiell për të bashku me Atin, por për të na qëndru më afër neve, me ardh me një modalitet të ri tek ne. Jezu Krishti do të jetojë përgjithmonë me ne, do të jemi me ju thot deri në të sosur të botës. Gesù Cristo ascende al cielo per poter rimanere con noi in un'altra modalità, con il suo Santo Spirito. Per questo lui ha detto, ecco io sono con voi fino alla fine del mondo, tutti i giorni, fino alla fine del mondo. Ati un cene ciel, uscenter of temriut, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, ne i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lëndë bjën të lëmë, por në lirën nga i kinqi. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha grat dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha grat dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hy, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, ta shëllfil të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar nëna e hyjt. E zonë bam katër jelëshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat,
por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë prorët tanë hyjnor. Na ndihmoni, na drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Mbretëresha e paqes, lutu për ne dhe botën mbar. Shën Jozefi, lutu për ne dhe familje tona. Shenjtërit Pietri dhe Pali apostoj, lutuni për ne kthimin e mëkatarve. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli, Shën Rafaeli kryengjëj, lutuni për ne dhe gjithë të smuret. Dërgo Zot, apostujt e shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besojmë plotësisht në ty. Në misterin e tretë të lumturisë të mendojmë shpirtin shenjt që zbret mbi apostojt. Me të vërtet shpirti shenjt ka udhëheq Marinë, ka udhëheq popullin e Zotit, ka udhëheq profetët. Është realisht vetja e tretë e trinisë shenjt që udhëheq bitë e Zotit, na udhëheq në shenjtëri. Besoj se të gjithë ju, shumica, ndjeni paqe kur jo flasë për shpirtin shenjt. Përse ndjeni paqe? Sepse paqja është një dhuratë e shpirtit shenjt. E kur flasim për shpirtin shenjt, mbushemi me paqe, mbushemi me gëzim, mbushemi me bekim. Shpirti shenjt don me banun mesin ton, don me banun e zemra tona. Është diçka e mrekullueshme, sepse shpirti shenjt është kjo forcë hyjnore që ka pushtet me shndru zemrat, me shëru plagët, me shëru konfliktet. Shpirti shenjt është kjo forcë që ban me lindë në ne një jetë e re, një jetë e re, një jetë e amshuar, një jetë e përjetshme. Ecco, quando parliamo dello Spirito Santo, credo che tutti sentiamo una certa pace, perché la pace è un dono dello Spirito Santo. E allora permettiamo di essere coinvolti, perché lo Spirito Santo ha guidato Maria, ha guidato gli Apostoli, ha guidato i Santi. Lo Spirito Santo vuole abitare in mezzo a noi, nei nostri cuori. Porta pace ai nostri cuori, porta pace ai nostri cuori. Vieni Santo Spirito, scendi su di noi. Spirti Sceiteia, Spirti Sceiteia, Spirti Sceiteia, Spirti Sceiteia. Vlozën e motra, aty ku është Spirti Shenjt, nuk ka ma vetmi, nuk ka ma frikë, se Spirti Shenjt na lirën nga vetmia, është ngushëllusë, është avokati jon, është mbrojtësi jon. Prandaj kërkojmë që ta mbajmë afër Shpirtin Shenjt, sa më afër. Shpirti Shenjt, Shpirti Shenjt, Shpirti Shenjteja. Ati ynë që je në qiell, u shenjtërof emri yt,
artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lën të bijem tonë, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katarët, të shën fil të vdekje son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fe dhe i mashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyt. E zonë për katë të rjelëshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë, prorët tanë hyjnor. Na ndihmoni, na drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Mbretëresha e paqes, lutu për ne dhe botën mbar. Shën Jozefi,
Lutu për ne dhe familjet tona. Shenjtërit Pietri dhe Pali apostoj. Lutu një për ne dhe gjithë të smurët. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli dhe Shën Rafaeli Kryengjej. Lutu një për ne dhe gjithë të moshuarit. Dërgo, Zot. Apo si të shenjt në kishën tane. O provani hyjnore. Besoj blotësisht në ty. Në misterin e katërt të lumturisë të mendojmë Virgjërin Mari që qenë ngritur në qiell. Nel quarto mistero della gloria si contempla l'assunzione della Beata Vergine Maria al cielo. Këtë vjeqë, vlezër e motra, me lejoni ta kushtoj për të gjithë miqtë e mi musliman që kam në për rrjetet sociale. E meritojnë për shumë arsye. Më së pari se janë të pranishëm me pozitivitet, ndjekin edhe pse nuk është feja e tyre, kanë kureshtje, kanë dëshirë të qëndrojnë, dhe shumë prej tyre qëndrojnë deri në fundin e transmetimit. Dhe një pjesë prej tyre i kam shumë miq dhe kontaktoj personalisht me ta. Dhe shoh sa njerëzi kanë, sa me zemër i bëjnë gjërat, sa me sinqeritet e kërkojnë Zotin. Jo më larg se sot kam fol me një tri, me të vërtet me shumë vlerësim. A ty më kejnë rozare, tha. Do t'jem rozare me ty sonte, edhe vazhdimisht do t'i ndjeki transmitimet tuja. Por ajo që është më simpatike, është se sot në kurorzin e mëshirës hyjnore, nuk kisha as një person që të më ndihmonte në lutje. Një vajzë 18 vjeçare muslimane ka dhënë gatishmërinë dhe më ka ndihmuar të përgjigjem në kurorzën e mëshirës hyjnore. A nuk është një mrekulli e Zotit? A nuk e meritojnë një lutje specifike të gjithë vëllezërit e motrat musliman që na ndjekin? Atëherë ta kushtojmë këtë vjetshe. Dedichiamo questa decina per tutti gli amici musulmani che ci seguono tramite le reti sociali. Ho dato l'esempio che oggi, durante la coroncina della Divina Misericordia, proprio una ragazza musulmana, che è una della nostra cerchia, ha risposto, ha pregato con me la coroncina della Divina Misericordia in diretta. Atyn, që je në qiell, u shenjë të roftë emriut, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme në jepso, në i falë paje tona, si falim në fajtore tonë, e mos në lënë të bijem tonëm, por në liron nga i kjeci, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëjtja Marino në hy, lukto për ne me katarët, ta shën fil të vdekje son, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëjtja Marino në hy, lukto për ne me katarët, ta shën fil të vdekje son, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëjtja Marino në hy, lukto për ne me katarët, ta shën fil dhe vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëjtja Marino në hy, lukto për ne me katarët, ta shën fil dhe vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëjtja Marino në hy, lukto për ne me katarët, ta shën fil dhe vdekje son, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi.
Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katharët, të shëmfil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti barku të ndjezosi. Shëtja Marino në hyt, lutu për ne me katharët, të shëmfil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëtja Marino në hy, lutu për ne me katarë, të shëmfil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëtja Marino në hy, lutu për ne me katarët, të shëmfil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëtja Marino në hy, lutu për ne me katarët, të shëmfil të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar e nderuar, Zoja e bekuar nëna e hyjt. E zonë pa më katë të rjellëshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë e prore tanë hyjnor. Në ndihmoni, në drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri. Lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë. Lutu për ne. Mbretëresha e paqes. Lutu për ne dhe botën mbarë. Shën Jozefi. Lutu për ne dhe familje tona. Shenjtërit Pietri dhe Pali Apostoj. Lutu një për ne dhe gjithë të smurët. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli Kryengjëj. Lutu një për ne dhe rini në botën barë. Dërgo Zot. Apostët e shenjtë në kishën tane. O provani hyjnore. Gësoj blotësisht në ty. Në misterin e pesë të lumturisë të mendojmë kur orëzimin e Virgjërës Mari. Nel quinto mistero glorioso si contempla l'incoronazione della Beata Vergine Maria, Regina del Cielo e della Terra. Po lutena për të gjithë të pranishmit për çdo nevojë shpirtërore që keni vëllezër e motra. Ndoshta s'ka mujtë me lexu komentet, është pak vështirë. Edhe ato njete që keni në zemër, jo miqët e TikTokut, sepse i kena heqë komentet për me u lutë në qetësi, sepse ka komentet të përume. Atëherë, për të gjitha njetet tuja, për të smurt, për nevojat që keni, për dokumentat, këtë vjeqe po e kushtojnë për gjitha këto nevojat që kanë të pranishmit që janë në këtë rozare. Questa decina lo preghiamo per tutte le necessità dei presenti in questo rosario, per chi ha bisogno di rinnovare i documenti, per chi ha bisogno di trovare un lavoro, per gli ammalati, per tutte le intenzioni di quelli che sono presenti in questa trasmissione. A ti in in ciel sheit nukjof tem nyt, art mret ni ajote u baft vulnes ajote, si në ciel ashtu në tokë. Bukrën tonë të përdishme në jetë neve sot, mina ne fajtëm kote tona si njim në fajtor të anë, mos në len me rone ketë, po largo në përgjith keq ashtu kjo. Të fale Mari, hire plote Zoti me ty bekuarje, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut të ndjezus.
Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për e njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Fale Marie, plot e zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për e njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Fale Marie, plot e zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Fale Marie, plot e zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Fale Marie, plot e zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Fale Marie, plot e zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Fale Marie, plot e zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Fale Marie, plot e zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Fale Marie, plot e zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Fale Marie, plot e zoti me ty bekuar je, mbi gjithë gratë bekuar fryti barkut tënd Jezus. Shëhetja Marina, natën e zër, lutu për njëm ka nër, ta shën fil të vdekjeson ashtu kjo. Kjo flumniatit e birit e shpirtit shajt. Si ka qene pora ta shë për gjithmonë e jetës ashtu kjo. Kjo flëvdue, nderue, zoja e
bekume nana eten e Zot. E zonon e paham këto original. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë, prorët tanë hyjnor. Në ndihmoni, në drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Mbretëresha e paqes, lutu për ne dhe botën mbar. Shën Jozefi, lutu për ne dhe familjet tona. Shenjtërit Pietri dhe Pali apostoj, lutuni për ne dhe për shpirtrat e burgatorëve. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli kryengjëj, lutuni për ne dhe për gjithë të smuret. Dërgo Zot, apost të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besojmë plotësisht në ty. Të falim i mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jonë. Të falim i ty të thërasim, ne të shkretët, bite evës që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, dhe prapa i torja jonë, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tëndë, pas kësaj shkretie, na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e ambla, Virgjëra Mari. Amen. Një ati ynë të falimi Mari dhe lavdi atit në ndërë të trinisë së shenjtë, si pas njetit të shenjtit atë papë dhe për nevojat e kishës. Ati ynë që e në qilë, u shenjtë roftë e mryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme në jepësot, në i falfaje tona, si falim në fajtore tanë, e mos në lënë të bijem të nëmë, por në lirën nga i kjeci. Amen. Të falim i Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shejtja Marina në hyt, luhto për ne me katarët, dashën tijë dhe vdekje son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë e fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Tani po lusim litanit e Zojs edhe kështu e përfundojmë rozarin e shenjt me litanit e Zojs. Preghiamo le litanie della Madonna, così concludiamo con il Santo Rosario. O Zot ki mëshirë, o Zot ki më shirë, o Krisht ki më shirë, o Krisht ki më shirë, o Zot ki më shirë, o Zot ki më shirë, o Krisht ndjena ne, o Krisht ndjena ne, o Krisht dëgjona ne, o Krisht dëgjona ne. Ati prej qiellit hyj, ki më shirë për ne. Biri shëlbues i botës hyj, ki më shirë për ne. Shpirti shenjt hyj, ki më shirë për ne. Trinia e shenjt një i vetmi hyj, ki më shirë për ne. Shenjtja Mari, lutu për ne. Shenjtja nëna e hyjt, lutu për ne. Shenjtja Virgjëra Virgjërave, lutu për ne. Nëna e Krishtit, lutu për ne. Nëna e kishës, lutu për ne. Nëna e hirit të hynueshëm, lutu për ne. Nëna e kulluar, lutu për ne. Nëna krejt e pastër, lutu për ne. Nëna e papërlyer, lutu për ne. Nëna e paprishur, lutu për ne. Nëna e dashur, lutu për ne. Nëna e mrekullueshme, lutu për ne. Nëna e këshillit të mirë, lutu për ne. Nëna e krijuesit,
Lutu për ne. Nëna e shëlbuesit. Lutu për ne. Nëna e Jeruzalemit të ri. Lutu për ne. Virgjëra e nderueshme. Lutu për ne. Virgjëra e lavdëruar. Lutu për ne. Virgjëra e pushtetshme. Lutu për ne. Virgjëra e mëshirshme. Lutu për ne. Virgjëra besnike. Lutu për ne. Pasqyr drejtësie. Lutu për ne. Selia e dijes. Lutu për ne. Shkaku i gëzimit ton. Lutu për ne. Visari për shpirtshëm. Lutu për ne. Visari nderueshëm. Lutu për ne. Visari zgjedhur për shpirtërie. Lutu për ne. Drandofilia e mrekullueshme. Lutu për ne. Kulla e Davidit. Lutu për ne. Kulla e Fildisht. Lutu për ne. Shtëpia e Art. Lutu për ne. Arka e Beslidhjes. Lutu për ne. Dera e Qiellit. Lutu për ne. Ylli i Mëngjesit. Lutu për ne. Shëndeti të Sëmurëve. Lutu për ne. Streha e Mëkatarve. Lutu për ne. Ngushëllimi të Pikëlluarve. Lutu për ne. Ndihma e të Krishterëve. Lutu për ne. Mbretëresha e Engjëjve. Lutu për ne. Mbretëresha e Patriarkëve. Lutu për ne. Mbretëresha e Profetëve. Lutu për ne. Mbretëresha e Apostujve. Lutu për ne. Mbretëresha e Dëshmorëve. Lutu për ne. Mbretëresha e Dëshmitarëve. Lutu për ne. Mbretëresha e Virgjërave. Lutu për ne. Mbretëresha e të gjithë shenjtërve. Lutu për ne. Mbretëresha e zënë pa mëkat të rrjedhshëm. Lutu për ne. Mbretëresha e ngjitur në qiell. Lutu për ne. Mbretëresha e shenjtës rruzare. Lutu për ne. Mbretëresha e paqes. Lutu për ne. Mbretëresha e thirrjeve të shenjta. Lutu për ne. O qengji i hyj që shlyen mëkatet e botës. Na falni, o Zot. O qengji i hyj që shlyen mëkatet e botës. Dëgjona ne, o Zot. O qengji i hyj që shlyen mëkatet e botës. Ki mëshirë për ne. Në nëmbrojtjen tënde po ngasi moshenjtja nëna e hyjt, mos ne i përbuz lutjet ndër nevojat tona, por o Virgjëra lume dhe e bekuar, na shpëto për herë për të gjitha rreziqesh, zoja jon dhe ndërmjetës e jona, me birin tënd na pajto, birit tënd na porosit, ndërduar të birit tënd na lësho. Lutu për ne o shenjtja nëna e hyjt. Të bëhemi të deri për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, jep në ne shërbetorve të tu, po të lutemi, o Zot, t'i gëzojmi për herë shëndetit të shpirtit dhe të trupit, e në për ndërmjetësitës e madhërishmes dhe gjithmon Virgjërës Mari, t'i shpëtojmë trishtimit të tashëm dhe t'i gëzojmi gazmendit të amshuar, në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Lutu për neshën Jozefi. Të bëhemi të dej për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, o hyj gjithë pushtetshëm dhe jam shuar, që në ndikimin e shpirtit shenjt, e përgatit e trupin dhe shpirtin e Virgjërës Mari, që të bëhet banese denjë e birit tënd, bëj që ajo të cilën me gëzim po e përkujtojmë, me ndërmjetësimin e vetë të mëshirshëm, të na shpëtoj prej të këqijave të tanishme dhe nga vdekja jam shuar, në për të njëjtin Krisht, Zotin ton. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqeje, e na përcjellët në jetën e pasosur.
Amen. Për Bjornin, për shpirtin e Bjornit, këtij djali të ri që ka vdekur në Elbasan, për shkak të aksidentit, edhe për shpirtrat e të gjithë personave të vdekur që na i kanë porosit në lutjet tona, edhe për atë të afërmin e Vittorios, një person, një komshi Vittorios ka vdekur sot. Amen. E lutena për të gjithë shpirtrat e të vdekurve tan. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Jepu au Zot pushimin e pasosur. E ushtri drita pa mbaruar. Pushofshin në paqe. Amen. Pushofshin në paqe. Amen. Pushofshin në paqe. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqe e na përcjellt në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjnë. Shumë të dashur vëllezër e motra, kemi lutur së bashku rozarin e shenjtë me misteret e lumturisë. Dëshiroj t'ju uroj nga zemra një natë të shenjtë të gjithëve dhe miro të takofshim në takimet e radhës. Zoti ju bekoft dhe ju mbusht me hirin e vet. Unë ju përshëndes të gjithëve, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.